të fillimit të seancës. Majoranca dhe opozita kanë arritur dakordsinë për të ndërhyrë sërish në ligjin themeltar të shtetit, Kushtetutën e Shqipërisë. Zgjatja e organeve të vettingut deri në 31 dhjetor 2024 do të jetë arsye që deputetët do të ngrenë kartonat për ndryshimet kushtetuese. E fundit që e konfirmoi votën pro kësaj vendimarrje ishte Partia Demokratike, pa votat e së cilës ndryshimet nuk do të kalonin, pasi e vetme majoranca nuk i ka 94 votat e nevojshme. Që nga koha kur socialistët depozituan në kuvend nismën, Lulzim Basha nuk mbajti asnjëherë një qëndrim të prerë nëse do të mbështeste apo jo zgjatjen e këtyre organeve. Ideja që vettingu ndal ka është një gënjeshtër. Kushtetuta ka parashikuar që vettingu nuk ndalet derisa të mbarojë vettingu çdo gjyqtari dhe çdo prokurori. Para se ky vendim të merret, duhet diskutohet fillimisht çfarë kanë bërë këta njerëz këto 4 vite kusur. Nga ana tjetër, Edi Rama deklaronte se për këtë çështje nuk do të kishte pazar apo negociata. Zgjatja e mandatit të organit vettingut është një domosdoshmëri e cila vjen si rezultat një procesi që e ka treguar se sa i vyer është për pastrimin e llumit nga sistemi i drejtësisë dhe për nxjerrjen pa të njerëzve me integritet dhe ky proces nuk mund ndërpritet. Ata që i bën të ndryshojnë nga pozicionet e tyre, Ramën dhe Bashën, ishin ambasadorët e SBA dhe BE, përgjatë gjithë javës që lan pas dhe deri në mbrëmjen e të mërkurës. Ndërkombëtarët kanë negociuar mes përfaqësuesve të lartë të PS dhe PD që organet e vettingut të kishin edhe një mandat 2-vjeçar. Funksionarët e lartë të Partisë Demokratike në negociata me diplomatët kanë deklaruar se socialistët kanë bllokuar çdo iniciativë ligjore të Partisë Demokratike në parlament dhe se ndryshimet kushtetuese për zgjatjen e organeve të vettingut i kanë prezantuar si një nismë të tyre. Ka qenë pikërisht ndërhyrja ndërkombëtarëve që ka siguruar demokratët që përmes votës pro të vettingut t'i hapin rrugë ngritjes së dy komisioneve të posaçme parlamentare, aty për çështjet zgjedhore dhe për reformën territoriale. Lulzim Basha para seancës mblodhi grupin parlamentar. Në kohën kur kreu i demokratëve ishte me deputetët e tij në Selin Blu, SBA dhe BE dolën me deklaratë të përbashkët, ku kërkohej vota pro zgjatjes së afateve të vettingut, duke lexuar këtë votë si një mbështetje për integrimin e vendit në Bashkimin Evropian. Menjëherë Basha i komunikoi votën pro deputetëve dhe publikisht e arsyetoi në këtë mënyrë vendimin. KLG-ja dhe KLP-ja janë të kapura nga Partia Socialiste e Shqipërisë. Të paktën në rastin e vettingut sipas komisioneve, ndonse edhe aty ndodhen pinjoll qeveritar, ka një monitorim ndërkombëtar, ka të paktën dy anëtar, njëri tashmë i pezolluar, tjetri para drejtësisë, ka një garanci më shumë. Është arsyeja për cilën e kemi votuar para 5 vjetësh, këtu nuk ka lajm. Në kuvend, kreu i grupit parlamentar të PD Enkeleda Libeaj propozoi komisionet e dakordsuara dhe PS i votoi. Jemi dakord, atëherë miratohet. Votimi për ndryshimet kushtetuese do të jetë i fshehtë dhe me kuti, por Berisha dhe mbështetësit e tij kanë deklaruar se do të votojnë kundër. Unë kam shprehur të gjitha qëndrimet e mia ndaj këtij procesi gjigant korruptiv që shoqërohet në çdo hap me shkelje të rënda ligjore të konstatuara dhe që u përdor për 6 shtrigash nga Edi Rama, mendimin e mikut të tij George Soros, dhe që u përdor për spastrime krajnore, klasore dhe fetare të sistemit të drejtësisë. Me ndryshimet e reja kushtetuese, antarët e vettingut do të kenë 2 vjet kohë për të përmbyllur procesin e kontrollit të gjyqtarëve dhe prokurorëve. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.